Reagimet. Domethënë, i ka zhvesh politikisht në kuptimin që I ka thata fare pra. Nuk shkon në pikën që të thotë që kjo është goditje politike. Është njeri i cili është njeri që sot nuk po përmend Ramën asnjë moment në statusin e tij. E ka kjo është shumë totalisht jashtë kornizave politike reagimi. Nuk po përmend Partinë Socialiste. Pra, po e mban të gjithë fokusin tek puna e tij personale. Pra, është duke marrë raporti me gruan. Unë mendoj që ky njeri ka kuptuar që edhe Rama nuk e mbështet më në debatin publik dhe po mundohet që ta mbajë vet. Pra, është i vetmi me këmbët e veta të mbajë të gjithë betejën duke mos pasur asnjë aleat. Dhe çfarë po bën? Duke ditur që s'ka aleate, ky po lufton me këtë lloj mënyre. Pra, ti japi me atë lloj objeksioni që thotë njerëzve, "Shiko, un jam njeriu që po punoj, un jam njeriu që po përballem me këta njerëz të Saliut, këta njerëz të korruptuar, këta njerëz që më kanë inat." Po nuk, por e vërteta është ndryshe. Godite politikisht. Ja, ai e shih, ai përdor teknikën më të hidhur, që Rezarti mund ta konfirmoj. Ai po shantazhon gjyqtar. Ai e detyroi zonjën që të largohej. Dhe për mua është zonjën Olldashi, që ishte gjyqtare që do kishte çështjen në apel. Dhe sot ky njeri për mua ra nga shiu në breshër, sepse e Gert Plumbi është një nga njerëzit më serioz në GJKKO. Pra, është një nga gjyqtarët që ka seriozitet dhe nuk mund ta shantazhosh apo nuk mund t'i bësh asnjë lloj presioni. Po Engerti ishte ai që tha për Berishën që pengon në punën e tij. Ky është njeriu, po ky njihet në perceptimin e opinionit të brenda juristëve si njeri i pakorruptuar, njeri i drejtë, pra njeri serioz në punën e tij. Dhe duke u nisur nga kjo, Erion Veliaj ka përdorur Berishën në arrest, ë? Ka një gjë, unë nuk duhet merrem ta gjykoj vendimin atij se nuk jam ekspert, gaboj. Ideja është që apo shkojmë drejt kësaj rruge me Veliaj në 11 mars, këtë Unë mendoj që Veliaj prandaj nuk po do më kthesh, do na kthesh në pikën sepse përmendet që i bëhet gjyq publik. Unë mendoj që Erion Veliaj është njeriu që ka dosjen më pak të publikuar në raport me dosjet e tjera. Është përmendur disa copëza dosjes në fillim, tani nuk del asnjë pjesë e dosjes, është vetëm një portal që nxjerr. Asnjë tjetër nuk publikon. Fal, dosja e plot sot po të kërkosh në Google, jo, po të kërkoj një qytetar më, jo ti e unë, se ne e kemi për Dosja shumë e gjatë, mediatikisht po është shumë pak. Po pra, mediatikisht dosja e Veliajt është shumë pak e publikuar. Sepse nuk kanë dalë siç kanë dalë dosjet e tjera, ka dalë dosja e Ilir Metës me raste, raste, raste pafund. Tani, që ta mbyll, që t'i jap edhe kolegëve kohë. Unë mendoj që Veliaj po përdor rrugën më të poshtër ndaj drejtësisë, po i kërcënon. Dhe kërcënimin e din shumë mirë njerëzit të cilët kontaktohen për ditë nga njerëzit e Veliajt. Qoftë i blej, qoftë i friksoj, qoftë i shantazhoj. Kjo është më e rëndë, sepse ky njeri po luan me kokën e vet dhe për shpëtuar kokën e vet ky është gati të vrasë në thonjza çdo kënd që e pengon atë drejt ambicies tij politike. A mos ka marr garanci politike që thash e ka zhveshur diskursin e vet, domethënë e ka tërësisht jo politik, nuk e kam te sulmi që i bën opozitës, ë, më sulm Dëgjoj. Ti si mund të pretendosh një person që është personazh politik i rëndësishëm të zhveshi në fjalën e tij diskursin politik? Po ajo që të bie, ajo që të bie diskursi është vetëm raportet e prokurorit me gruan e tij, mesazhet në mes natës. Domethënë kjo të bie është ajo që ky është do po mundohet të ul imazhin e prokurorit ke Dakor, ke sfera e dy kolegëve. Po. Ajo që ai po bën është pikturoj një luftë në të cilën ai është i pafajshmi i cili mbahet kundër vullnetit të tij dhe kundër të gjithë provave në arrest, kundrejt një prokurorie që është një prokurorie devijuar mendërisht, e devijuar politikisht, e devijuar ligjërisht. Ky është. Jo, politikisht edhe politikisht. Po pra, e devijuar edhe politikisht. Po shumë ma pretendon. Është narrativa të çon të mendosh ty që prokuroria është një prokurori që ndikohet politikisht nga Sali Berisha, se fakti që përmendet në të njëjtën tezë dhe prokurori dhe Sali Berisha të bën të mendosh që ka një lidhje me këtyre dyve. Këto janë teknika të cilat Flogerti dhe Almiri din shumë më mirë se unë. Por narrativa që krijohet është narrativa e dy imazheve që po krijohet, imazhi i njeriut të punës dhe imazhi i njerëzve që shkelin ligjin, që shkelin moralin, që shkelin parimet e tjera e tjera. Thënë, kjo është ajo që po përpiqet të ndërtohet. Në këtë parim të përgjithshëm ka nuanca pafund. Janë dhe nuancat e kërcënimit, janë dhe nuancat e shantazhit, janë dhe nuancat e presionit, janë të gjitha bashkë. Por në thelb, ajo që përpiqet të bëjë dhe për të ruajtur, ki parasysh që një gjë, është një njeri që ka jetuar në politikë në 20 vitet e fundit. Dhe nuk, thënë, narrativa do të jetë gjithmonë politike, dhe gjithmonë në këndvështrimin e vijimësisë së jetës politike. Në kushtet ku është, është i detyruar që të bëjë një jetë politike në këtë formë, që të më ruaj imazhin e tij politik si njeriu i punës, njeriu që bën kantiere, që ndërton shkolla, që ndërton çerdhe etj etj, çfarë duash ti më fal. Ato që zoti Veliaj pretendon për veten, Përkundër imazhit që SPAK-u e imponon ndaj qytetarëve, që është i SPAK-u i imazhi i njeriut të korruptuar, i njeriut që ka abuzuar me fonde publike, i njeriut që ka përvetësuar fonde publike. Dhe në këtë betejë, beteja pavarësisht betejës ligjore, do të jetë dhe betejë publike. Pse? Sepse ne të dyret e kemi diskutuar këtë gjë, ça ka brendia ajo dosja dhe qytetarët nuk mund të na dëgjojnë vetëm ne dyve. Që jemi të paanshëm apo të anshëm. Përpiqet, zoti Veliaj përpiqet të ruajë atë që është pozicioni i tij në raport me qytetarët, duke thënë ai atë që është, ai mendon që është e vërteta e tij. Bën betejën e tij politike. Por beteja e tij politike është të ruajë imazhin, të ruajë vijimësinë politike. Okay. Kishim zotin Meta që e filloi këtë strategjinë dhe pastaj e la diku në mes rrugës. Dhe në momentin që e la dhe nuk çonte më letra nga burgu, Është u hesht, nuk flite më, nuk ishte më personazh publik. Apo zoti Salianji, kur është hera e fundit që ti ke diskutuar zoti Salianji publikisht? S'e ke diskutuar, pse se nuk ka aktivitet publik. Jo, po ka një ka një diferencë. Nuk e, e kam në në jo, jo. në vijimësinë e, e angazhimit publik. Jo, jam jam i qartë, po ai ai Erion Veliaj ka bërë diçka. Pra Erion Veliaj merr informacion nga avokatët ç'po diskutohet jashtë. Pra, i ka informacion të plotë çfarë ndodh jashtë. Nesër, nesër i thonë, nesër të nesërmën e bën debatin e sonte. Të nesërmën Erion Veliajt mund t'i shkojë një memo, një përmbledhje, që në panelet televizive janë diskutuar akuza po për këtë, akuza për këtë, akuza për këtë. Po nuk e di unë ça ka, unë e di që nuk ka për shembull. Unë e di që po bën burg burg. Po, Po jo, më shumë thonë. Është i vetmi, nuk e di. Është i vetmi i cili mbahet i burgosur që ka takime të përditshme dhe i lejohet çdo kush që mund të takojë. Mua më rezulton krejt e kundërta. Po e ka pro, është pro, është pranuar publikisht kjo gjë. Mua më ku, kush e ka pranuar publikisht? Ai që thotë nuk më lënë me taku as fëmijën. Drejtoria e burgjeve ka bërë deklaratë. As as Përgënjeshtron drejtorinë e burgjeve me këtë që thua. Ora, ai thotë që nuk ka lidhje nga SPAK, nuk ka rëndësi. Pra thelbi është ky që ai thotë sonte në mediat që nuk janë dashamirë të miat, thotë Erion Veliaj, Thotë, është diskutuar kjo lidhje me biznesmenin po, po. X, ose ky udhëtim me charter. Ai përpiqet Dhe të nesërmen ai thotë, sigurisht që me gjykatën kam një punë tjetër dhe do e bëjnë avokatët mbrojtjen, po unë kam një detyrë të bëj avokatin e vetes time përballë publikut si person politik. Dhe ai ka marrë Ai është në tentativë për të çmontuar përpara publikut, jo përpara gjyqtarit, po, po. për, pra po, për po, përballë gjyqtarit popullor, jo përpara para gjyqtarit institucional, për të çmontuar akuzat. Pra është një betejë e tij e cilën është krejt normale ta bëjë, siç e ka bërë ustai i madh atje që po udhëheq revolucionin që do rrëzohet dhe Rama këtu, pra Donald Trumpi. Pra deri dje, këta që ankohen që Veliaj po shantazhon, bërtisnin që Donald Trumpi po bën shumë mirë, ja shihni Trumpin. E kupton? Tani pse na doli burri i keq Veliaj që po e bën? Tani o ka patur drejt dhe ai dhe ky, pra Veliaj po kopjon Trumpin me fjalë tjera. Okej, okej. Rezart, tani si avokat, në 11 është Vendim, vendimi i apelit për masën e sigurisë Veliajt, si... Bëj fallxhoren unë tash. Jo, jo, ideja është, ideja është... Se do të ngacmoj. Ide, jo, ideja është, ke, ke drejt në atë pikë, po çfarë, çfarë pritet të ndodhë, domethënë, po nuk pak a shumë në... Dëgjo, nëse do flasim... A ka raste ku janë liruar, si janë liruar... Ka, ka raste, nuk është që nuk ka ndodhur më përpara. Nuk mendoj që është ky rasti, dhe ky është perceptim. Do mund ta kem dhe krejtësisht gabuar, por mendoj që nuk është ky rasti. Për aq sa unë e kam lexuar dosjen. Dosjen nuk është. Unë mendoj që, do të thënë, një nga pikat më të forta që prokuroria do ta ngrejë dhe në gjykatën e apelit, dhe do ta ngrejë shumë fort besoj, është çështja e ndotjes provave një dhe kërcënimeve apo shantazhit që i bëhet hetuesve të BKH-së dhe prokurorit. Që që e bën këtë në optikën ligjore, në optikën ligjore, duke parë, po e zhveshim tash gjithë diskursin politik. Po, po, ke Në optikën ligjore, do të thënë, postimet që bën zoti Veliaj kundër prokurorit, njërit prej dy prokurorëve të çështjes, janë të papranueshme. Jo se janë të papranueshme. Fustanexhiu, orsi tha. Zoti, zoti, po. dëgjo, unë nuk ju sepse do të thënë, të qenë të pranueshme apo papranueshme është diskutim shumë politik i gjës. Jo. Të varet nga kush është objektivi që ti ke. Por nëse do ta marrësh në konceptin strikt ligjor, të mund të interpretohen, le të themi, pa ndonjë sforco shumë të madhe nga gjykata, si qëndrime të cilat cënojnë figurën e prokurorit dhe mund të interpretohen edhe si kërcënim ndaj prokurorit. Dhe duke qenë se një gjë të tillë ti e bën nën një masë sigurimi, imagjino se ç'do të ndodhte nëse do të ishe jashtë kësaj mase, në gjendje të tjerë. Kështu që perceptimi im personal është nuk ndryshon, nuk ndryshon. gjë masa, po Thash është ky është pyetja pyetja opinion. lidhej. me një pyetje tjetër që sot është le të themi ka qenë gjyqi paraprak për për, për zotin Berisha, prapë është shtyrë seanca për në datën 13 kësaj here. Se kjo data 13, domethënë, na është na është bërë kështu si Mirë që mirë që s'është ditë e premte, se do ishte do ishte e tmerrshme pastaj. Nuk e ke marrë vesh lajmin ti? Po. Se qenke i painformuar. Gjyqin doktorit ia ka shtyrë Edi Rama. Di pse? Sepse do që ta paralizojë doktorin dhe të mos e lejojë të bëjë protestën e mesit të muajit që ka paralajmëruar meqë u mbyll TikToku. Po, do e diskutojmë edhe TikTokun, e kemi. Po, në datë 13, Rezart, pyetja është, kjo është një gjyq që po shtyhet vazhdimisht. U bë shumë kurioz, Nuk është, jo, seriozisht u bë shumë kurioz. Po, po shtyhet vazhdimisht. Çfarë diversioni që të ka bërë, po. Shumë. Jo, ideja është po shtyhet vazhdimisht dhe si ka mundësi, domethënë është një gjyq krejt normal, ja, duhet ja, kishte nisur gjykimi për zotin Berisha. Ky është ky është qëndrimi po tani 3 ditë i njerëzve. Kam unë një gjyq gjykatën e Durrësit vlla që është në të njëjtën fazë që është zoti Berisha, kam një vit e gjysmë që nuk e nuk kaloj dot ka faza tjetër. Kështu që. Të përtej Po mirë, po ka shpejtësi tjetër kjo e zotit jo, Berisha. Nuk, nëse kjo është, hajde se do të diskutojmë për sistemin gjyqësor. Por mendoj që, do thënë, seancat janë lënë afër, që do të thotë vullneti është për ta vazhduar gjyqin, gjyqin gjykata po, mund të ja, data data 6 sot në datë 13 është. Që, që do që do të thotë jemi afër konkluzionit, aty varet se çfarë kanë kërkuar avokatët, çfarë kanë kërkuar palët. Me aq informacion sa ka dalë në media, besoj që palët i kanë mbaruar mbrojtjet e tyre dhe diskutimet që kanë pas rridhje në raport me çuarjen apo mos çuarjen çështjen në gjykim. Do të janë dy opsione gjykata. Si duken bathët? Pra, mund të aprovohet akuza? Unë unë mendoj që ajo çështje shkon për gjykim. Shkon për gjykim. Për gjykim. Unë shkon, besoj që shkon për gjykim. Do të thënë, ka element të mjaftueshëm që duhet t'i nënshtrohen shqyrtimit gjyqësor. Po, thënë, kjo... dhe, dhe eventualisht parashikohet një tjetër ofensivë e doktorit ndaj SPAK-ut. Dhe ndaj prandaj është thënë ajo sot për datën 15 që the jo, unë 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 mendoj që data Ai është në qoftë se avokat se unë mua më falet të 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 fantazoj. Ty jo. Edhe ti e zgjedh mos e bësh. Në qoftë se data 13 do aprovojë gjykata çështjen, pra që dërgimin për gjykim. Dërgimin për gjykim, ë këtë doktori e di që sot. Në kuptimin juristët e tij e dinë që sot. Nuk po flas për pjesën tjetër të informacioneve që mund të ketë, nuk di t'i them ato. Opinioni ligjor mund t'ia ketë shprehur po pra, ja ka shprehur që gjo, shanset që janë 60 me 40. E, janë në disfavorin tonë. Dhe eventualisht duhet një reagim. Dhe në qoftë se ajo gjëja do ndodhi, ai po paraprin opinionin publik me një me një me një protestë që sot që të mos dali surprizë organizimi 13 për 15, pra sot për nesër që të mos ketë kohë, ka dhënë nuk ishte krejt pa pa bazë ajo që thashë më parë, kishte i të vërtetë. Jo, 13 me 15 interesante është. Unë mendoj që nuk ka nuk ka asgjë të re lidhur me fatin e çështjes Berisha, sepse Të gjithë juristët që neve kemi vite që e diskutojmë, u bë gati një vit, e thonë që kjo çështje do shkojë drejt gjykimit. Pra ka qenë Rezarti, këtu kanë qenë edhe të tjerë. Po, po, po. Dhe çështja e gjykimit ka një afat tjetër akoma më të gjatë. Jo, jo, pastaj flasim, flasim, flasim për një 2-3 vjet. Do jo, zgjasi me vite. Jo, se deri dje jo, thonin që është nën hetim e i pandehur. Ndryshon narrativa pastaj. Po ndryshon patjetër se je nën akuzë, pra gjykata ka jo, pranuar. Nën akuzë është që sot. Jo, në kuptimin në procesi hyn në një fazë. Nëse, nëse çështja shkon për gjykim, ajo që ajo që ndron narrativë është fakti që nuk diskutohet, se nëse dosja nuk do kishte prova, do pushohej. Vetëm se ka një gjë, në qoftë se ajo nuk pranohet nga gjykata dhe fiton doktori, atëherë atëherë dije që ë amerikanët vërtet po i japin doktorit Jo, merret, jemi, jemi para zgjedhjeve, normalisht ashtu lexohet, është, është një moment, është një moment që të gjithë uh, palët luajnë për të për të goditur njëra tjetrën. Në këtë moment e vetmja gjë që mund ta godasësh Berishën edhe ta, më thënë, t'i japësh një ë t'i ngulitësh në mendjen qytetarëve Berishën është si njeri që është në hetim nga drejtësia apo merret, pra për t'i ulur pikë politikisht. Dhe kjo çështje mund të jetë një nga ato rastet ku Berisha mund të marrë, më thënë, goditje politike në syrin e qytetarëve po, po apo votuesve. Po politik nëse del në rast nëse nuk pranohet. Në rast se nuk pranohet dhe mbyllet këtu është rritet shumëfish, në kuota, disa herë më shumë. Por duke qenë që kjo çështje që mund të shkojë për gjykim sepse në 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 arsyetime normale mund të shkojë sepse është dosja është më dhënë aty. Ka ka volum dosje dhe gjykata po, mund të dyshoj që gjykata do marri përsipër të bëjë nul provat e prokurorisë pa ia nënshtru shqyrtimit gjyqësor. Do keni parasysh që gjyka gjyqtari i hetimeve paraprake nuk merret me uh, provueshmërinë e provave, do thënë ka faj apo s'ka faj. Thënë çore për gjykim është merret me sasinë. Zot, zoti Berisha është gjithmonë i pafajshëm. Është sa, derisa të ketë një vendim gjykatës. Sasiore pra po thua. Jo vetëm sasiore. Është ajo që konsiderohet si dyshimi i arsyeshëm ose ka një provueshmëri të pranueshme që çështja t'i nënshtrohet shqyrtimit gjyqësor? Po, ka një panoramë të qartë. Kjo panorama, panorama ta krijon ty përshtypjen që mund të ekzistojë faj? Mm -hmm. Jo ekziston apo jo faj, që mund po, të ekzistojë faj. Sepse kjo është hallka tjera pastaj. Diskutimi është gjithmonë që ai zotëria vlla është i pafajshëm sa kohë nuk ka një vendim gjykatës. Nuk duhet të harrojmë edhe pikën e dytë që e gjithë reforma në drejtësi për këtë qëllim është bërë. Pra, të largojë Sali Berishën nga politika, po, pra, po, të largojë po, Ilir Metën nga politika, të largojë edhe të tjerë nga politika. Po, pra, po, nuk duhet ta harrojmë këtë gjë. Nëse rrëzon akuzën, ne po marrim, ne po marrim, nëse rrëzon akuzën, tha SPAK-u ka një problem me mënyrën se si e kanë ndërtuar hetimet dhe si e ka provuar fajësinë. Se ky është gjykata vendos po. mbi ça depoziton SPAK-u zotëri i dashur. SPAK-u është prokuroria. Prokuroria ka ngritur një pretendim, gjykata thotë ky pretendim jot zotëri nuk qëndron. Dhe ky nuk është më problem. Jo, po pastaj, pastaj ky 70% këtu do shkojë pikiat. Po absolutisht. Po atë pra po them. Se barrë e rëndë, se pyetja që ngrihet mbas atyre Pastaj do fillojë SPAK-u i Berishës, e ka kapur Berisha jo, jo, SPAK-un. Jo, po pas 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 sondazheve optimiste për SPAK-un, e para ngrihet shqetësimi larg o Zot që SPAK-u të shohë sondazhet. SPAK-u në këndvështrimin tim duhet të shohë vetëm ligjin. Absolutisht. Ashtu thua ti, po problemi që s'është e vërtetë. Po pa SPAK-u sondazhet, SPAK-u atëherë shkojmë atje te ajo e prokurorëve me tërë mend, ë? Ajo është e rrezikshme. E para dhe e dyta, barra është shumë e rëndë. Të kesh 70% shqiptarëve që i kanë sytë te ti, çfarë do bësh ti, pra të kanë lënë fatin e tyre në dorë. Është barrë e madhe dhe duhet profesionalizëm i madh, se gjithë ato dosje, në qoftë se fillojnë të dalin fiasko kështu nga gjyqtarët. Do dal tek emri, do dal tek emri një prokurori që është aty. Tani, në qoftë se SPAK, në qoftë se sot inceneratori i Tiranës paguan 800.000 euro në muaj kompaninë pa incenerator dhe Tritan Premçi, prokurori që është aty, e ka dosjen në dorë dhe nuk vepron, ky o është i kapur, o është, o është, o, o mund të quhet miop. Si Kujt ja paguan? Kompanisë më vlla. E ke e ke në kontratë. Privatit apo shtetit? Shtetit, shtetit. Një pyetje kam. Tani shtetit pra ja paguan. Po fal një minutë pra. Po janë nxjerr nga njëri xhep i fut te po, tjetri, jo, apo? Po kamuflohet, kjo është vjedhje më. Jo, jo, jo. Jo, po mos merrem me Jo, kot po pyes. Shiko. Për kuriozitet unë. Dritan Premçi, Dritan Premçi ka çështjen më të rëndësishme aty që nuk vepron. Dhe Erion Veliaj do të ishte po, marrë. Ka gjasë që Erion Veliaj të mos ketë faj te inceneratorët? Ta provojë gjykata më vëlla, ta provojë drejtësia, për këtë punë është lënë çështja aty. Po ndoshta prokurori s'ka gjetur po, jo, prova ndaj tij. Po si s'ka gjetur prova kur ai ka marrë atributin e të gjithë gjithë kryetarëve të bashkive të qarkut dhe ka marrë dhe ka pa, pa vendim. Po ai nuk ka firmosur për ta, o Almer, ai ka thënë që unë jam parimisht dakord që kjo po, jo, shkojmë t'i hedhim mbeturinat në po, në kush është ai? Po kush është ai që e jep këtë? Nuk kanë mbrojtjen e tyre ata, më unë i kam pyetur dhe ata thonë që po këtë pra, këtë po po them që Dritan Premçi se po e bëjmë, po e marrim SPAK-un sikur është SPAK-u kaq kaq qelibar apo nuk është kaq qelibar jo, jo, SPAK-u. Nuk është, mos po thotë neve institucioni është i rëndësishëm, por individët kanë problematikat e tyre. Po mos humbim atë. Po. Almer, a lidhet data 13 e caktimit për për Berishën dhe data 11 për Veliajn me faktin që në 11 është afati i fundit i, i dorëzimit të listave. Me 12, e kanë lënë kështu datën me. Me 12 është. Mm -hmm. Meqë me 11 maj ishte janë 12 në darkë, në 13 të gdhirë, domethënë. Sa gdhihet 13-a? 12, sa 12, e një minutë, tak, iku mbaroi afati. No, po. Ideja, ideja është që... Sa njerëz do rrinë para ekranit duke pa në orën 12 e një minutë. Sa Kandi, kandidatët, ë? Unë kam hall mos na mban po. Redi atë natë gjer një të natës në jo, jo, studio jo, duke... Jo, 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 s'kemi kuriozitet. Neve, neve si studio e kemi, si emision pak a shumë e kemi të qartë prognozën se çfarë se çfarë do ndodhi, kështu që Po thuja njerëzve atëherë. Dhe Tiranën dhe Durrësin. Tani e kalojmë dhe këtë pjesën e e, e gjyqit për Berishën, kalojmë tek deklarata e Berishës sot që lidhet me ë vendimin e qeverisë për bllokimin e TikTokut. Inserti numër 2. Regjia. Ky këtë e zgjidh rinia, do e zgjidhin përdoruesit e TikTokut, kur ky mizor e mbyll me të njëjtën urrejtje për mendimin ndryshe njëlloj si i ati i tij që firmosi varjen e poetit në litar. Ja ku jemi Almer, vendimi i Berishës në datë 15 rinia është në shesh, do ta japin ato përgjigjen Edi Ramës për mbylljen e TikTokut. Së pari, pse mendon se qeveria e mori tani këtë vendim? Shiko, është një vendim i paralajmëruar kjo çështja e mbylljes së TikTokut, edhe ata po analizonin më shumë në çështje teknike mendoj që është zgjatur kaq shumë sepse ka qenë për t'u mbyllur që në janar. Unë mendoj që zoti Berisha ka një kauzë të mirë këtë pjesë për të thithur vota, është një kauzë politike që mund t'i ngjisi. Sepse po të shohësh reagimet e të rinjve apo njerëzve që konsumojnë TikTok, janë kundër këtij mbylljes së këtij lloj aplikacioni, këtij rrjeti social, sepse aty shumë shumë njerëz e shohin si mjet argëtimi, mjet mjet tregtimi, pra e shohin si multifunksional në kryerjen e të gjitha llogarive të tyre personale të jetës. Dhe unë mendoj që do t'i japi një lloj mbështetje.